Shëndjenjë ja zakonisht e mirë, ti është pjesë e kampionatit evropian. Besoj se lam një përshqipje të mirë, edhe pse rezultatet nuk ishin ato që i pritnim, po ishte eksperiencë e mirë që na ka ngritur nivelin ton profesional dhe besoj se kjo është një motiv plus për të bërë rezultate më të mira me tutje. Realisht, a mund të pritnim rezultate më pozitive nga ki grup, kur dihet se kemi futbolistë të cilët janë pjesë e ekipeve të mëdha europiane? Po normal, pritjet tona ishin më pozitive, pritëm minimum që ta kalojmë grupin, po besoj se eksperienca nuk ishte në favorin tonë, gjë të cilën e ekipet kundërshtare e shfrytëzuan në maksimum. Si pas Visar Musliut, si ishte atmosfera në grup? Atmosfera normal ishte mjaft pozitive, kishte shumë emocione, jo vetëm nga ne, po nga gjithë futbolistët. Jemi kënaqur, them të drejtën, e kemi shuar maksimum çdo moment. Si pas juve, cilët futbolistë mund të dalohen me paraqitje më të mirë dhe nga cilët futbolistë është pritur më tepër? Normal, është pritur për gjithë futbolistëve që janë pjesëmarrës aty, se çdo futbolist është i vlefshëm. Normal, çdo futbolist ka cilësi kur është pjesë e reprezentacionit. Gjithë janë mundur të japin maksimumin, po besoj si grup kemi mundur të bëjmë edhe më mirë. Pas përfundimit të ndeshjes së tretë, faktikisht dhe të fundit në Euro 2020, seleksionuesi Igor Angelovski ka paralajmëruar se ai ka qenë ndeshja e fundit e tij si seleksionues. Ndërsa kapiteni Goran Pandev gjithashtu paralajmëroi se tërhiqet nga reprezentacioni. Çka do të thotë kjo për reprezentacionin? Po normal që është vështirë të zëvendësosh cilësitetet e Goran Pandev, tu e di se çfarë karriere ka pas, çfarë lojtari ka qenë. Normal pse do lej hapësirë, po besoj se prap grupi ka cilësi. Normal që do mundohet Federata Futbol të Maqedonisë në maksimum të gjithë zëvendësosin e ti. Për seleksionuesin? Ajo është punë e kryesisë Federatës Futbolistike të Maqedonisë dhe besoj se edhe ato do gjenë zgjidhjen më të mirë për reprezentacion. Si pas juve, kush mund tjetë e pasar si Goran Pandev në komtare? Po, emja konkret nuk kam, po besoj se ajo si do e marë përgjithsin do e shpërblit maksimum. Me ndeshjet e mbrëmshme përfundoi faza e parë e grupeve në Euro 2020. Si pas juve, ka pasur befasi apo janë kualifikuar ekipet më të përgatitura? Befasia ishte shumë afër nga ana e Hungarisë, po nuk ndodhi kjo, nëse me pak fat mund Hungaria ta surprizonte Gjermaninë. Nëse gjithë ekipet kanë kaluar grupin, besoj se janë më meritorët. Dhe si pas juve, cilja kombëtare është favorite për të fituar titullin kampioni Evropës në Euro 2020? Normal, prej fillimit kampionatit, Franca ishte favorit absolut me Anglinë bashkë, po për mendimin tim Franca ka më shumë kualitet dhe lumë më mirë, më se përjashtojmë edhe Italië. Cila është porosia e futbolistit Visar Musliu për futbolldashësit të cilët të ndjekin emisionin Euroclan 2021? Punë dhe disiplinë.